Po, mirë po, në muajin dhjetor kam konstatu, bën në rezonancë magnetike, edhe më tha mjeku, ortopedi, që të shëngushtu kanali kolonës. Po. Bën në të ditre, ashtu, fizioterapi, po prap një soja me zjeci. Po, ke bërë ushtrime? Po, kam bërë. Që të nuk mira që mund të rekomandosh, Edina? Në këtë rast, e para punës që duhet bësh, është për të liruar mesin. Një nga shumë më të thjeshta që ne rekomandojmë, është ti të shtriesh me një tapetin e ushtrimeve në tokë, dhe vendosësh këmbët 90 gradë tek muri, pra në të pozicion. E zëmë të janë këmbët e mija, po. Dhe pjesa e legenit, duke të rrhequr shumë muskulaturën për para, kemi një hapje të kanali që zonja ka të shtypur. Por hernia nuk është një gjë e thjeshtë, pra do një procedurë të gjatë për të trajtuar, pra ka faza antiinflamatore që mund të përdorësh shokun termik themi ne, përdorjen e akujt dhe të ngrohtën njëkohësisht. Okej, okay, pra e ngrohtë apo e nxehtë? E ngrohtë. Pra, e ngrohtë jo të digjen. Në mënyrë dhe edhe akujt duhet të jenë, po dhe akujt kanë kujdes se duhet ta veshin akullin nga jashtë me një mbështjellë, na ose një karpicet, sepse kontakti me njëherëshëm ndjek. Shpesh njerëzit nuk e kuptojnë të pjesën pse djeg akut, po akut djeg në realisht. Për të bërë këtë shokun që herë të hapet, herë të mbyllet e na gjakut, sepse duke qenë se ka këtë ngushtimin, nuk transportohet informacioni. Duke hap, duke mbyll, ti ke bërë edhe një herë elastik enën në gjakut dhe ke bërë edhe elastik nga çmimi nervor tek individi.